tani dhe patjetër presim që të fitojmë shumicën e bashkive. Jemi të gatshëm, kemi ekipin, kemi kandidatët, kemi programet, kemi njerëzit, jemi duke punuar në terren, pra për ne vlen vota dhe ne asnjëherë nuk e marrim për të përgatitemi për zgjedhjet lokale. Nuk e marrim për të garantuar votën e njerëzve. Dhe pyetja don që pushtrojnë të gjithë, që dhe un kam dilemën time don që është vërtet ka një mosmarrveshje apo është një show ose një inxhinierim PR-i ky që po shitet si konflikt mes Ramës dhe Veliajt. Ju si mendoni, duhet të kandidohet sërish Veliaj? Nuk ka asnjë konflikt. Rama Veliaj nuk ka asnjë konflikt Veliaj të tjerë dhe asnjë teori. Dhe i mbështetur nga Xhafa. Të janë të gjitha teori konspiracioni që pse jo pasurojnë pak atë menun e portaleve shqiptare, të cilat tashmë janë kthyer në vetëm në burim klikimesh dhe për klikime i bëjnë të gjitha, po shpesh janë shumë larg të vërtetës, se të paktën kanë deformime serioze të vërtetës. Puna vazhdon, Tirana është ajo që është, ka ndryshuar shumë që nga qeverisja e Bashës, janë bërë punë shumë të mira në Bashkinë e Tiranës, cilat janë të dukshme për të gjithë qytetarët dhe besoj se puna flet vetë. Dhe kur të analizohen Partinë Socialiste kandidatët, të gjitha këto do merren parasysh. Dhe nuk kam mbetur te unë gjykimi i Zotit Veliaj, sepse patjetër që vendimet për kandidatët do t'i marrin diskutimet në kryesi, por nuk mund të mohohet puna e jashtëzakonshme që është bërë në Bashkinë e Tiranës. Thatë që kjo është një produkt i portaleve, ky konflikt. Përse e don kjo shumicë qeverisë se ka një adversion ndaj medias online? Dhe jeni duke don keni pregatisni një projekt ligj përmes cilit kërkoni t'i vini në kontroll, parashikoni sanksione, parashikoni gjoba, ka shumë federata gazetarësh, përfshirë dhe federata ndërkombëtare të gazetarëve që i bëjnë thirrje qeverisë që ta tërheqë këtë ligj. S'kemi asgjë me gazetarët. Kemi gjithçka me shpifësit. Gazetarët, respekt, ata që bëjnë punën e tyre, ata që shkruajnë për të vërtetat, ata që bëjnë investigime, ata që prodhojnë fakte, ata që japin arsye, ata që kanë argument, këta quhen gazetarë. Këta të tjerët quhen shpifsa. Diferencën mes gazetarëve dhe shpifse e bën ligji. E bën gjykata. Patjetër. S'kemë ndërmend ta bëjmë ne. Tani don se jemi në këtë situatën që e bën kryeministri në një studio televizive që thotë ky është kazan, ky s'është kazan, dhe ndërkohë tani don ngrë institucion ad hoc që ky portal duhet të vazhdojë dhe ky portal s'duhet të vazhdojë. Kur ja, dhe kjo është një pavërtet. Është e pavërtet. Nëse don gjobit është 3 herë, të gjobit 3 herë vetëm gjykata, po flitet për një ligj i cili është krejtësisht në normat e Bashkimit Evropian. Pra vendeve me standarde, vendeve ku ne aspirojmë të jemi të paktën fshinj, të mos themi krejtësisht pjesë e tyre. Cilin model keni zgjedhur? Modelin kroat. Është një vend i Bashkimit Evropian, po ka dhe shumë vende tjera që i kanë të përngjashme. Deri para pak vitesh qeverisë nga Franjo Tudjman. Para ca vitesh. Po, ca vitesh tash. Dakor. Pavarësisht do në simpatisë që kam... Po edhe Gjermania para shumë vitesh qeverisë nga njëri që u vrau vete në i bunker, por ne po flasim për... Ne po flasim do në që të gjende një cili ishë modeli francez, cili ishë modeli britanik, cili ishë modeli gjerman, modeli italian. Po, kanë modeli gjerman është shumë egër. Modeli gjerman, mos i hymë fare modeli gjerman. Si ishë modeli gjerman? Modeli gjerman ka edhe parashikime kur deputet apo njerës publik shkruajnë statuse që mund të ofendojnë dikëj. Përfytroni që mund t'i bënd të kjo Zotit Berisha, ose të tjerve që s'po duam t'i hymë. Por Kroacia është një vënd afër nesh, pra është i regionit, është i rajonit tonë, është një vënd i Bashkimit Evropian dhe ka
edhe një qasje kulturore të ngjashme me Shqipërinë, se sigurisht e ligjet duhet të ndjekin qasjet kulturore të vendeve dhe nuk ka ndërmend njerëj të bëjë gjuetish trigash, vetëm ai ligj që funksionon për mediat, që funksionon për televizionet, që funksionon për gazetat, funksionojt, shtrihet deri te portalet, edhe te mjetet e tjera të informimit, që në Okej, okay, po ju fund-fundit ndërkohë po ngrini një strukturë të posaçme. Nuk ka zgjon sepse ligji i shtypit. është mu ashtu si që është modeli Përse do të që vazhdohet me kemi ligjin e marrë. shtypit atëherë, me ligjin aktual të shtypit? Po sepse nuk parashikon shtrirje deri te mjetet tilla të informimit. Disa nuk janë të regjistruar, mund të thonë ç'të duan dhe si të duan për individ, mund të shkelin me këmbë dinjitetin e një njeriu dhe si hyn gjëmë në këmbë. Po kush janë këta? Po ç'a janë këta? Po gazetar janë këta që nga mëngjesi darkë shpifin për qëllime politike, pse paguhen, që shkatrojnë reputacionin apo dinjitetin e njerëzve, që po shkatrojnë mbi të gjitha trutet shqiptarëve, Dëgjoj, hipofizat po ushkulin ju keni shqiptarëve, shumë të drejtë, po duke nga e di cili mëngjesin është darkë, problemi, më e di fal, më cili, fal po. Babaramo, nga mëngjesin darkë duke shpifur, duke nxirr Shqipërinë, duke mos dhënë asnjë lajm që i afrohet E di realitetit, cili është problemi më i madh i portaleve, po zonja vetëm duke u Skripali. paguar Problemi më i madh është, për nxirr janë njerëz. komentet që bëhen poshtë shkrimeve. Edhe ato, Ajo çeta e edhe çeta. shardhësve profesionist që ka krye, që ka çdo parti, po pjesën më të madhe Po e e ka kemi ne partia si sot, gjithmonë, po patjetër. sigurisht një administratë tërë dohon që paguhet vetëm për atë punë. E thoni ju këtë. Këtë e thoni ju tani. Po e thot Të dikush lutem dohon tani. që ka një Këtë e thoni. provoj, Hajde, modestisht një provoj dakord. mini